Mi kthemi në studio për të folur për reformën territoriale, një çështje e shumë diskutuar, por pa një progres të prekshëm, do të thoja unë. Është bashkuar me ne Agrona Xhimali, ekspert i pushtetit vendor. Agroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit. U lodhëm duke diskutuar dhe ende ju më tepër se ne. Sigurisht që ju që merreni për ditë çfarë po ndodh me këtë temë është diçka komplekse edhe për qytetarët e thjesht që mbase nuk e kuptojnë diskutimin plan të parë, por që sigurisht çdo ndryshim që përmirëson jetën e tyre është i mirëpritur. Shikon, në fakt do të kenë shërbim të përmirësuar qytetarët. Un besoj se po, pospari duhet të them, edhe ju jeni lodhët e ju jeni lodhët, media është lodhur sepse i ka dedikuar një hapësirë dhe me vend e keni bërë shumë mirë debateve të reformës territoriale, sepse është kjo që ju thonin në fund, a do përmirësohet jetë atyre, se i gjithë ky debat që bëhet është për të përmirësuar jetën e tyre. I gjithë ky debat që bëhet është që atyre qytetarëve t'ju çojmë qeverisjen aty ku janë, edhe aty ku jetojnë ato, pavarësisht se sa larg janë, meritojnë shërbimin e durë, meritojnë përfaqësimin, meritojnë të dihen ato taksa që paguajnë shumë apo pak, ta dinë se kush i merr vendimet për to. Edhe një sër probleme të tjera që për hir të vërtetës janë jetike sot për këtë kulturë që kemi ne në Shqipëri, që po shikoj që shteti po kalon në një nivel kur në vendet të demokratie ka nevojë për qeverisje me shumë nivele, për qeverisje sa më pranë qytetarëve dhe sigurisht bashkitë e mëdhaja në ato aspektin teorik shkojnë drejt asaj ekonomisë së shkallës dhe ky ishte ajo që u premtua për këto 61 bashki që kemi aktualisht. Por për hir të vërtetës, fakti që media, aktorët, qytetarët, ky në fakt duket debat mes opozitës dhe pozitës, sepse ato kanë kartonat, ato kanë fatin e qytetarëve në dorë, po debati është për qytetarët. Shqipëria sot me këtë infrastrukturë edhe të përmirësuar në të gjithë aspektet, lë shumë për dëshiruar për mënyrën se si është jetesa, stili jetesa, të mirat materiale, se si shpërndajnë, se çfarë shërbime shmarin qytetarët në zonat rurale, kryesisht e kam fjalën për zonat rurale të Shqipërisë, pasi për zonat urbane aksesi është më ndryshëm. Ndaj është një proces i vështirë, nuk di, besoj politika për çështje dy javësh do të vendosi përfundimisht për këtë punë, por në bindjen time si njohë, si fushës, përmirësimet e kërkuara do ta përmirësoj ndjeshëm demokracinë lokale dhe përfaqësimin lokal në diskutime. Gjithmonë kjo fjala demokraci lokale dhe përfaqësim lokal në Shqipëri është si gjokë, kështu, ma se çfarë po na thuhet tash, është me kuptu, por është për një kom, është shumë e rëndësishme. Pa demokraci lokale, ne nuk kemi as demokraci në kombëtare. Dhe dytë, është shumë e rëndësishme pasaj që disa shërbime që për cilët sot, për arsye të zmadhimit të territorit, fshatrat kanë jel pasdore, dhe kjo është evidente, jo se e themu, kanë nevoj t'ju kryohet një metod tjetër, një struktur tjetër, t'ju kryohet disa bashkia apo entitete që janë për te qyteteve dhe ndërmjet qyteteve. Për shembull, midis bashkisë Tiranë dhe bashkisë Elbasan mund propozohet kemi njësi administrative në këto anë, nga anë tjetër. Për shembull, kemi propozuar midis bashkisë Tiranë dhe Durrësit nga Ndroq, i bashki Ndroq, që tjetë përbërë nga Peza edhe Vaqari. Edhe është një pol ekonomik midis dy bashkive. Dhe qytetarët të marrin shërbime. Po të marrin shërbime në ato zonat, pse duhet vinë gjithë të hinka këtu në Tiranë. Kjo është pak a shumë a i këtë po pretendon. Jeni pro propozimit për të patur 95 bashki, pra një shtim të numrit bashkive, po është partë pak të nga qeveria si një kosto e shtuar dhe ata janë në dyshim përsa i përket efektivitetit të gjithë propozimit të ardhur nga opozita. Kemi nevoj që bashkja të shkoj, që dhe ju përkoni më pranë shtëpis? Unë kam bërë propozimin, në fakt se kam qeni angazhuar nga opozita si ekspert për reformën teritoriale bashkë me kolegun tim, opozita ka ekspertët e saj. Raporti është bërë publik, është dorëzuar. Mirë është opozita të plasi me fakte dhe me shifra, në qofë se opozita si shte bindve mos ndërtote komisionin për reformën teritoriale. Komisioni është për diskutu çështjet e teritorit, jo për të bërë regullime administrative. Për mua opozita
ka bërë një veprim shumë të mirë. Majoranca i kërkoi, me që keni vretje, na bini një propozim. Mirë e keq, ajo e solli, ajo është i komision bipartizan, pra që kërkohet konsensus. Opozit, majoranca nuk kap se e paragjykon fare. To ule ta shikoj të thotë, kjo bashki e re, është mirë dhe funksionon bastë numrit popullësis, efekteve ekonomike, apo të gjithë kritereve tjera, sepse ne kemi një set me kritere që kemi analizuar. Sigurisht kemi marrë dhe nga kritere që ka, janë zbatuar në 2014, sepse ishin kritere të mira, dhe ne kemi shtuar dhe disa kritere të tjera. Dhe të thotë, kjo këtë e bëjmë, këtë së bëjmë, kjo është konsensusi, jo me njëherë, ne nuk e bëjmë, nuk është mirë kështu, s'duhet bërë kështu, atëherë pse jeni ulur aty? Unë mendoj që është racionale, sigurisht edhe për mua që kam punuar, ka nevojë edhe për një dorë të dy, të rishikojmë edhe numrin pse jo, por mbi të gjitha se numri nuk është probleme, është mënyra e konfigurimit, është si puna e puzzle-ave, ti duhet i vendosësh që ato të përputhen mirë, 10 cop janë, po ti duhet i vendosësh që ato të rinë kështu, në qoftë se ti e vendos njërin që nuk rrimë mirë me tjetrin atëherë. Qytetar pa mbulim. Po i le pa mbulim shërbimesh, pa përfaqësim, plus i u krijo edhe probleme të tjera. Ndaj opozita ka bërë propozime edhe për nivelin e parë që shkojnë tek 93-94 bashki, po kjo është çështje që duhet negociohet. Por ka bërë propozime shumë të mira edhe për reformimin e nivelit 2 të qeverisjes vendore, këto që ne sot i quajmë këshilla 12 këshillat e qarqeve, edhe aty kemi kaluar në dy opsione, në njëri opcion të reduktojmë nga 12 në 6, të bëjmë 6 rajone të mëdha, këto dhe këto rajone kompozohen duke bashkuar 2 nga 2, si pas afrimitetit geografik, për shembull Shkodër, Lezh, Kukës, Durrës. Kemi përcaktuar dhe një formulë që si mund zgjidhen, por ajo që është rëndësishme, raporti ka përcaktuar qartë çfarë duhet bëjnë këto, sepse taksa paguesit paguajnë për institucione, po çfarë marrin mbrapsht? A marrin shërbime? Dhe këto kemi përcaktuar një listë me funksione. Një model tjetër për një skenar tjetër për nivelin e qeverisjes 2 vendore është ta ndajmë Shqipërinë në 3 rajone. Dhe kemi thënë këtu njëri tjetër grupi i bashkive që kufizohet nga deti Jonian, një grupi tjetër i bashkive që është në pjesën qendrore të Shqipërisë, Durrës, Elbasan, Tiranë, është e kemi quajtur rajoni Adriatiko-Jonian, dhe pjesa tjetër e bashkive është rajoni Adriatik, me që lagën kanë në kufirin detar nga këto detet. Sigurisht dhe për këto kemi përcaktuar detyrat, funksionet, se çfarë mund bëjnë, si mund ta lehtësojnë punën edhe të qeverisë për disa shërbime që qeveria duhet t'i transferoj pushtetit vendor dhe nuk i bën direkt vetë, mund t'i bëj ky niveli 2. Po kështu disa bashki të vogla, edhe sot, por edhe nëse do të bëhet reforma, do shtohen në 94, shkojmë tek ai decentralizimi asimetrik, se jo të gjithë bashkitë mund të bëjnë gjitha detyrat dhe përgjegjësitë. Vetëm ne e kemi këtë egon që ne i bëjmë gjithë, edhe bashkia has, klos, mata, pushtet, sot po i du kompetencat i soj si Tirana, po ti nuk mund t'i bësh, se s'ke potencial. Ndaj, disa funksionet dhe përgjegjësit këtyre njësive mund t'i bëjnë niveli 2. Pra një përpjek t'i regulojmë edhe nga konfigurimi teritorial dhe nga detyrat dhe përgjegjësit. Për ta mbyllu këtë pjesë, a ka kosto? A ka në reformë në Shqipëri që nuk ka kosto? Edhe kjo aktuale supozojt mos kishte, mos shton të kosto, pa, kurse kjo, dhe parlak, ja pa tem, ja pa ja, është analiza këtu në fa, nuk është se do shtoj kosto, por, pse them nuk do shtoj kosto? Nga bashkimi i këtyre 30 apo 33, nga krijimi i këtyre 30 apo 33 bashkive të reja, këto 30 bashkije, 33 bashkive të reja, krijohen nga bashkimi i njësive administrative në disa bashki kryesisht të mdhaja. I 100 njësive administrative. 100 njësi administrative sot kanë 100 administrator, kanë nga 15 deri 20, diku edhe më pak, punojës administrate. Ne më mirë themi të krijojmë një pushtet ekzekutiv, një pushtet që ka buxhetin e vetë, mbledh taksa, mbledh të ardhura, dhe punon, është operacional për punët e bashkisë, kryesisht në zona rurale, sa të mbajmë këto njësitë administrative. Tashti më thoni ju mua, është më mirë të kemi 30 kryetar bashkisë, apo të kemi 100 administrator, që nuk kanë asin funksion, asin përgjegjësi, nuk bëjnë asin gjë në shërbim të qytetarve. Në modeli që ne propozojmë, themi që me krijimin e këtyre bashkive të reja, tashmë
bie koncepti njësive administrative dhe administratorit dhe njësin e re e shikojmë si një të tërë. Pra ka kryetarin, ka këshillin dhe punojësit e atyre 5, 4, 3 njësive administrative mlidhe në një njësi pra në zyrat që ndorë të bashkive dhe operojnë për të gjithë teritorin, pra krijojmë një teritor më homogen. Nuk është se këto kosto që po i shpenzojnë sot pa punu, le të i shpenzojnë sot duke punuar. Ka që është e tjerë. Shkurtimisht dhe i pyetjet fundit, do të lutesh a ka ende shans për reformë zgjedhore dhe nga se përcaktohet? Zgjedhorja. Reformë teritoriale. Po se me zgjedhorën lidhet shumë edhe kjo punë, sepse po punojnë paralelisht. Edhe takohen diçka bashkë, po një vullnet i mirë e zgjidh. Besoj ka shans, sepse arsyetimet janë bindëse, edhe majoranca e pranon vetë që ka probleme, por ne hymë ka ato njerëzit, ato mentaliteti shqiptar dhe Balkanas që ne do të qojmë deri në pikën e fundit, atë që nuk e pranojmë i herë, ne si kur të bëhet qametis do të pranojmë deri në fund, por mendoj që ka shans. Është çështja që është 33 apo 29 apo 25, kjo nuk ka asi gjë të keqe, më thonë drejtë. Këto të dy palët duhet i pranojnë, derisa janë me negociata, duhet gjenë gjuhën e përbashkët. Në fund, është e rëndësishme që kjo reformë të ndryshojë qoftë në aspektin territorial edhe në aspektin administrativ, por në sekondën e fundit kam hedhë edhe një hipotezë në komision. Ndryshojmë dhe aspektin zgjedhor. Si është diskursi sot politik që gjithë kryetarët e pashëshkisit onë është bënë një botë të fort, të pamposhtur, dhe ndrysho sistemin zgjedhor, zgjidhi në përmjet listës proporcionale, kryetari bashkis, mos zgjidhet nga majoritari, tjetë pjesë e këshillit bashkjak, pra të japi më shumë rol këshillit bashkjak. Mirë, zotë Egor, ne të falenderojmë shumë, le të shpresojmë që do të bëhet më mira për qytetarin, edhe për këdo banorë të Shqipërisë, si kërkon të ketë shërbimet sa më afër shtëpisë së ti. Dhe faleminderit për punën tuaj. Faleminderit.